Ende nuk kanë kaluar 24 orë nga regjistrimi i asaj ngjarje rreth orës 16:30 në zonën e luleve në hyrje të qytetit Elbasanit ku ekzekutua 39-vjeçari Emiliano Ramazani. Detajet e reja kanë dalë në dritë lidhur me të gjithë dinamikën e ngjarjes së deri tek ekzekutimi i 39-vjeçarit me precedent të mëparshëm penal në fushën e lëndëve narkotike. Mendohet se ai sapo ka është ekzekutuar në automjetin e tij tip Ford Focus me targa AA945DG, teksa po e parkonte poshtë banesës së tij. Kjo ekzekutim ka ardhur fill pasi 39-vjeçari kishte përfunduar trajnimin, nëse do ta quanim, në palestrën ku ai shkonte thuajse çdo ditë në qytetin e Elbasanit dhe ku është mbajtur nën vëzhgim nga autorët ende të paidentifikuar, të cilët kanë pritur momentin e dur për të ekzekutuar me 5 plumba 39-vjeçarin Emiliano Ramazani poshtë banesës së tij, teksa ai parkonte automjetin tip Ford Focus. Ndërkohë, edhe pse nuk ka një informacion se cilët mund të jenë autorët e kësaj ngjarje, pistat ku po hetohet nga ana e policisë, cilat janë, kemi mësuar? Po, Migena, fill pas së ngjarjes, autorët janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes në një automjet tip Volkswagen, targat e së cilës rezultuan të ishin të vjedhura 10 ditë më parë në Tiranë dhe të denoncuara gjithashtu nga pronari i targave, por pista kryesore mbi të cilat janë shtrirë hetimet e policisë janë ajo e larjes së hesapeve pikërisht për atë të trafikimit dhe tregtimit të lëndëve narkotike, precedenti më parshëm edhe për 39-vjeçarin Emiliano Ramazani. Gjithashtu nga ana e grupit hetimor dyshohet se 39-vjeçari të jeti përfshirë edhe në disa ekzekutime të regjistruara vitet e fundit në qytetin e Elbasanit. Ka qenë pikërisht këto të dhëna apo këto informacione të cilat mendohen të kenë çuar drejt ekzekutimit 39-vjeçarin Emiliano Ramazani, i njohur ndryshe edhe me Novkon Ramani. Pamjet që jeni duke i ndjekur në ekran i referohen pikërisht momenteve nga vendi i ngjarjes, por gjithashtu edhe atentatit më njëherë pasi ai është regjistruar dhe ka ndodhur në lagjen Beqir Dardha, ku është ekzekutuar Emiliano Ramazani, i njohur ndryshe me Novkën Ramani, 39-vjeçari, i cili ndër të tjera është edhe ishte edhe baba, e ndërsa makina e autorëve është djegur më pas në një zonë që njihet si zona e ullishteve dhe është marrë si provë nga grupi i ekspertëve të kriminalistikës për të analizuar dhe për të hedhur dritë dhe për të zbardhur më tej se kush mund të jenë autorët në lidhje me këtë ngjarje, e ndërsa dihet tashmë që autori Emiliano Ramazani më përpara ka qenë i proceduar penalisht dhe ka patur në fakt edhe probleme me ligjin.